kush është për. Kuvendi i Kosovës ka votuar mocionin e mosbesimin ndaj qeverisë udhëhequr nga kryeministri Albin Kurti me 82 vota pro, 32 kundër dhe një abstenim. Albin Kurti ka reaguar ndaj shkarkimit duke akuzuar në mënyrë të drejtë për drejtë të dërguarin e posaçëm të Shteteve të Bashkuara Richard Grenell si dirigjues të këtij skenari. Qëllimi i mosbesimit nuk ishte rrëzimi i qeverisë, sa dobësimi i qeverisjes. Ndërkaq kuptimi i mosbesimit ishte porosia e ambasadorit Grenell. Në Kosovë janë mbi 80 deputetë të gatshëm të rrezikojnë dhe jetët e qytetarëve vetëm që të kalojnë shkëmbimi presidencial. Madje ka theksuar se do të vijojë të jetë kreu i qeverisë. Do të vazhdojmë si qeveri në detyrë. Jemi qeveri me detyra dhe jo qeveri e detyruar. E ardhmja është e jona, ndërkohë që do ta humbim një tragjedi. Ky kuvend nuk e beson këtë qeveri sepse i nënshtrohet qeverisë si të tillë. Qeveria jon nuk e beson këtë vend sepse dashuron kuvendin si të tillë. Më herët, iniciatori i këtij mocioni, partneri i koalicionit qeverisës Isa Mustafa, ka deklaruar se ministrat e tij nuk do të tërhiqen nga kabineti. Në kohën kur po ballafaqohemi me pandeminë e COVID-19, si kryetar i LDK-s nuk do t'i tërheq një anshë ministrat dhe zëvendës ministrat e LDK-s nga detyra e tyre në qeverinë në dorëheqje. Pasi që koalicioni vetëvendosje LDK ka rënë mbrëm me mocion votbesimi, me votat e mbi 2/3 të deputetëve, mbetet në vullnetin e kryeministrit në detyrë zoti Kurti se a do të vazhdoj të punoj me ta gjatë kësaj gjendjeje emergjente derisa të zgjidhet qeveria tjetër. Apo do të bëj veprime të tjera, ashtu si që liroj zoti Avdulla Hoti nga pozita e zëvëndës kryeministrit të parë mbrëm para mesnate. Edhe Bashkimi Europian ka reaguar për mocionin kundër Kurtit. Si pas dhënëses Anna Pisonero, Kosova ka nevoj për stabilitet dhe të gjithë liderët politik tani duhet të veprojnë me përgjegjësi dhe në interes të njerëzve. Në këto kushte, ekzistojnë disa skenar të mundshëm për zgjidhjen e krizës. Nga njëra anë ekziston nevoja e formimit qeverisë së re, e nga ana tjetër është opsioni zgjedhjeve të reja, apo dhe vazhdimi të funksionimit të kësaj qeverie me kompetenca të kufizuara për një kohë të caktuar. Pas mocionit, qeveria Albin Kurtit mbetet në detyrë deri në zgjedhjen e qeverisë së re. Në kushtetutën e Kosovës, Neni 100 parashikon se nëse mocioni mosbesimit votohet për qeverinë në tërësi, ajo konsiderohet në dorëheqje. Kurse Neni 82 përcakton se kuventi mund të shpërdahet nga presidenti pas votimit të suksesshëm të mocionit të mosbesimit ndaj qeverisë. Dërsa sipas Nenit 95, nëse kryeministri jep dorëheqjen ose largohet për arsye të tjera, posti i tij mbetet i lirë, qeveria bie dhe presidenti i Republikës, në konsultim me partitë politike ose koalicionin që ka fituar shumicën, mandaton kandidatin e ri për të formuar qeverinë.